Kresi shpallet fituese FSHF Cup për edicionin 2021-2022. Klubi Prestige vion dominimin absolut, duke shtuar në CV-n e tyre mbreslënëse një tjetër trofe. Pas më herët kanë triumfuar në Sunday League dhe tre herë fituese të mini futboll. Gjithashtu është skuadra e vet me cila ka kaluar çdo kufi të mini futbollit, duke shkuar deri në gjysmëfinalet e Champions League. Ky ishte vetëm fundi një rrugtimi perfekt në FSHF Cup, me 4 fitore në 4, 6 gole të shënuar dhe vetëm një i posuar. Shifra që të imponojnë respekt. Në finale, ekipi Prestige në poshtë i Duseli me rezultat në minimal 1-0. Ashtu si shprite, Prestige kishte fjalën e parë, ishte më kërkuas duke parë më shumë drejt sulmit. Dëshira për të mbyllur sa më shpejt llogaritë bërë që të mos ishin të qetë në pasin final. Historia nuk ndryshoi as në pjesën e dytë, teksa me klasë dhe eksperiencë kishin kontrollin total të lojës. Ndërsa 3 minuta nga fundi, Limani me kokë konvertoi në gol një asist perfekt të Hysem Belliut, duke bërë që tifozët të shpërthenin në fest. Prestige shijon këtë trofe dhe këtë kompeticion me shumë cilësi, me rival konkurues. Por në fund, organizimi perfekt i klubi, eksperienca dhe cilësia bërë që sukses të ishte i gjithë për Prestige, të cilët nuk kanë dërmën të ndalin këtu, por kërkojnë gjithçka që është në tavolinë, çdo trofe të mundshëm sezonal, për të kaluar më pas në një tjetër nivel, akoma më të lartë. So can we skip to the good part?